dinin që këtu kishte shqiptar. Po si po punar janë realisht nuk morën në intervistë Ibrahim Rugova, por shkove direkt në zonën e luftës. Po, se nisa të thosha, më than te policia në datën 1 maj është një që është njerëz si budall atje dhe shko merres ai s'ka për ta kuptuar që dokumentat e tua që je shqiptar tregoi atë vetëm atë gazetar. Dhe kisha edhe njëkohësisht letër njoftimi në italian, po në Itali letër njoftimi është një letër rezidence, nuk ka të bëj fare me shtetësinë, dhe aty është shkruar shtetësia shqiptare. Italisht ishte cittadinanca albaneze, nëse ata do e kuptonin, do ishte një problem shumë i madh. Po unë duke luajtur me gazetat, me emrin, me revistën, me kartën e gazetarit, e utova dhe mora fletën për televizor. Kam shkuar në Prizren, nga Prizreni në Gjakov, në Pej, dhe në një farë mënyre në Prizren, në Prishtinë kishin filluar protestat e studentëve, këtu nuk kisha dhe idenë e rrezikut që kaloja. Më ishin njerëz që siç e kam treguar, kam harruar një mik shumë të mirë, pa ta përmendje radhën e parë, sepse u doli intervista kështu fjalë mbas fjalë edhe ishin që ishte Fadil Ismaili që më kishin gjetur një në stacion autobusave që kishin mbritur dhe nuk më la e përshëndes Fadili dhe familjen e tij të mrekullueshme që bujta ato në disa ditë në atë kohë dhe ai pastaj më krijoi kontaktin që ishte kontakti që unë do të takoja Albin Kurtin. Me Albinin u takuam, Albini ishte personi pastaj që bashkë me Bujar Dugollin që drejtonin protestat dhe i thash atyre që kam këtë ide që dua të gjej UÇK-n. Natyrisht ata nuk kishin idenë shumë të UÇK-s dhe më pastaj kur vi nga Drenica dhe Albin Kurtit dhe Bujar Dugollit i tregoja unë për UÇK-n, për Drenicën, për Llaushën, për Ezallën. Por në stacioni, qyteti parë që vizitova, që shkova ishte Prizreni. Aty kam treguar dhe një histori në Prizren me serbët që erdhën duke folur italisht dhe menduan që i mashtrova me fotografi. Që i mashtrova me fotografi te kisha në qendër të Prizreni dhe ika me vrap dhe kur hypa tek taksia, kur hypa tek taksia, i thash atij shko ku të shkoj, tha ai, unë s'di asnjë vend ku të shkoj, shko vetëm ik. Ik, po ku thosh ai, vetëm të ikte dhe kam shkuar pastaj kam hypur te autobuzat e Gjakovës. Autobuzat normal dhe në mes të rrugës Prizren Gjakov, ndalon policia serbe, ishte postbloku serb, hypën në autobus, kontrollon dokumentat, unë jap dokumentin, e merr këtë dokumentin tim, zbret, shkon te komandanti që ishte një çadër dhe vjen dhe më thërret mua, më thot zbrit nga autobusi. Aty e kuptova, thash, tani e kuptuan që jam shqiptar. Se ma kishin thënë këtë, biles ma kishte paralajmëruar shumë ambasadori i Jugoslav në Rom, quhet Mio Draglekić. Ne ishim njohur në për konferenca duke bërë për Ballkanin, pastaj jemi dhe në emisione televiziv, më vonë fillojnë emisione televiziv. Ambasadori ishte nga Mali i Zi. Ai ma kishte thënë këtë gjë dhe më tha ke një kurajo të madhe që shkon, tha, për unë nuk të këshilloj që ti të shkosh atje sepse rrezikon shumë, sepse nëse e kuptojnë që ti je shqiptar i Shqipërisë, atëherë do të ndodhin shumë probleme. Ky ambasador ishte një nga mbështetësit pasaj të pavarësisë së Malit të Zi dhe e kisha kuptuar edhe në televizion edhe në gjëra, nuk bënte përpiqje të mbante një mënyrë diplomatike, po jo të bënte propagandë serbe, kishte persona të tjerë që vinin të bënin propagandë. Çfarë të bënin policia aty kur bëron? Aty ata s'kishin kuptuar asgjë dhe për fat mirë, për fatin tim, më pyesin si italian, kishin shumë simpati për italianët. Kishin shumë simpati dhe kjo simpati për italianët ka bërë dhe debate të mëdha që kanë bërë me gazetarët italian të televizionit, në televizionin italian, në konferenca të tjera, sepse ata në Itali duke raportuar nga Beogradi, erdhën në Prishtinë, as gazetarët francez, as gjerman, as amerikan nuk lejoheshin të qarkullonin nëpër Kosovë. Edhe kur filluan bombardimet e NATO-s, kurse gazetarët e televizionit italian shoqëroheshin deri në kufi afër Kuksit për të treguar, ato pamje të ndryshme dhe normalisht duke mbajtur një qendrim anti-kosovar. Kjo ka qenë një luftë shumë e madhe, biles më kujtohet një debat që unë kam bërë, një debat dhe ka bërë bujë të madhe në Itali, sepse me këtë gazetarin që ishte bërë një yll, një star televiziv, raportonte dhe thoshte që kosovarët po largohen
nga Kosova për sepse nga bombardimet e NATO-s, kur filluan bombardimet e NATO-s. Dhe kjo ishte propaganda pasaj më e tmerrshme që nisi të bëj. Por kthehemi tek, kthehemi tek ajo ndodhja që ndodhi. Ikën në Gjakov. Shkove në Gjakov. Shkova në Gjakov. Pasaj në Gjakov, Gjakovën pash dhe dua ta them këtë që atë gjendje që pash në Gjakov nuk e pash në asnjë vend. Në asnjë qytet të Kosovës. Gjakova ishte gjendje lufte, tankset serbe ishin në mes të Gjakovës, në Gjakov nuk ishte asnjë këmb njeriu që të qarkullonte nëpër qytet dhe nuk dija se ku të shkoja. Gjej një kafene të vogël hapur dhe shkoja aty te kafeneja. Aty vjen një djalë i ri, e përshëndes dhe i them, "Të lutem, mund të më ndihmosh?" Edhe ju prezantova, i thash, "Vi nga Italia, jam shqiptar i Shqipërisë, nga Vlora." Dhe i thash, "Dua, unë isha interesuar për pjesën që lidh te Gjakovën me Tropojën, sepse dhe kjo është një paradoks shumë i madh që dhe ne në Shqipëri nuk e kemi ditur, por për mua mendoja që dhe nga ana gjeopolitike këto rrugët Gjakov Tropoj qafa më ndihmo tani sa të ridija mirë, po jo da, se më vjen qafë Morinës, po. Tropoj Bajram Surës, qafprushi janë kanë qenë disa kalime ku në kohë të ndryshme, domethënë aty i kanë kaluar edhe në mënyrë duke u fshehur nga ushtria dhe nga policia serbe. Ai djali më ndihmoi shumë, kam njohur pasaj më mori dhe në shpinë e tij, kishte një nën të mrekullueshme, një vllah të mrekullueshëm më të vogël, domethënë ishin njerëz me cilin. Ai njeriz është Ardian Gjini, kryetari i bashkisë. Bravo, Gardagite. Kryetari i komunës së Gjakovës. Edhe më vjen keq se vllai i tij u bë dëshmor edhe humbi jetën në luftë dhe kjo ishte një më erdhi shumë keq pasaj kur e mora vesh. Kam që atëherë nuk e kam parë me Ardian Gjinin dhe po sonte ta kena pas surprizën ta thrasme me lidhje direkte me Skype. E thrasme? Më vjen mirë surpriz. Thash një qysh për asaj kohë nuk e kam takuar më edhe më ka ardhur mirë pasaj dhe për suksesin që i kena bo interesant sto me Skype po më të e ke organizuar. Ja, më vjen mirë. Përshëndetje kryetor. Jemi live në prej emisionit Këshia Show bashkë me gazetorin e minjur Arjan Konumi. Nuk i di pse po të ndonet kamera. Tash po të shumi. Përshëndetje, faleminderit shumë që na e hopi telefonin. Faleminderit për jush. Përshëndetje Ardian, përshëndetje. Inshallah s'kena pengu. Jo, mos kena. Jena bashkë me gazetorin dhe mikun tan Arjan Konumi, besoj. Përshëndetje Ardian, e urime për gjithë karrierën politike, për detyrën që ke, më vjen mirë. Besoj të kujtohem pak apo jo? Ju Ardian, jo vetëm pak, deri shumë. Ka kaluar shumë vite dhe është më vjen mirë që jemi tani këtu dhe po kujtojmë